Rrëshqitjet e shiut vijnë të mbeten problematike për kodrën e të rilave, e cila gjendet në lagjer numër 1 të qytetit. Ujë dhe balta që janë të pranishëm, pavarësisht intensitetit, krijojnë vazhdimisht probleme, si për qarkullimin e automjeteve, ashtu edhe për komunitetin. Problematikën e vuajnë edhe subjektet tregtare buzdetit që shtrihen në gjatësinë e rrugës nga Bryli për në Curila. Kjo zonë aktualisht është e rrezikshme për shkak të erozionit. Bashkia e qytetit ndër vite është shpallur e pafuqishme për t'i dhënë zgjidhje kësaj situate, që përsëritet sa herë që nis sezoni I shirave, duke u mjaftuar me largimin e dherave nga rruga. Para viteve 90, ky ka qenë një vend tet I frekuentuar nga tursakët dhe I preferuar për fëmijët. Investimet e kryera ndër vite duket se kanë krijuar probleme për të gjithë këtë zonë, në vend që ta rivitalizonin atë. Për këtë arsye, sa herë që ka rreshje shiu, balta dhe ujë nuk mungojnë në këtë vend, duke u shndruar në një problem pasdhidhje për drejtuesit e automjeteve dhe subjektet tregtare që operojnë në këtë hapësirë.